Horoskopi ditor, data 26 shkurt 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve. Shenja e parë zodiakale, dashi. Pritet një dit në shenjën e afërditës, e cila në dashuri do tjetë paka shumë në efektin e një makine të kohës që do t'ju kthej prapa në nostalgji. Do të kalon një dit të mbushur me emocionet e së shkuarës suaj. Demi, pas një stresi sfilitës ku në fakt ja vlen që të ketë një ditë të mirë për sektorin e dashurisë, sepse dhe hëna do të sjellë momente të bukura në dashuri, donse jo të gjitha gjërat ju bëjnë të lumtur. Shenja tjetër, binjakët, kokëfortësia dhe këmbgulja për të dalë juaja, me çdo kush mund të kompromentojë një ditë që sipas kuadrit ujor, paraqitet të jetë mirë. Raporte intensive pritet me partnerin. Vjoj me shenjë tjetër zodiakale, që është gaforrja. Sot do t'jeni shumë të karikuar, por duhet të evitoni shpërthimet e menjëhershme të cilat do ju duhet vetëm t'ju sjellin asgjë të mirë. Luani, parashikohet një ditë me përgjithsisht shumë pozitive për të lindurit e shenjës suaj, sidomos ata që janë të dekadës së parë. Një sukses personal do ju bëjë me fletë lavdërimi, ndërsa Erosi do t'jetë me kuota të larta. Virgjëresha, shumë ide dhe mendime do t'ju vinë në mendje, por ndjeheni aq të turbullt sa që nuk jeni në gjendje të vendosni për asgjë. Pse nuk hapni zemrën e njeriu më të afërt? Peshorja, në përgjithësi pritet një ditë e mirë dhe vetmja gjë që mund t'ju bëjë që t'jeni në dilemë është nëse do të keni më shumë se një alternativë për të zgjedhur. Do njerë sytë flasin më shumë. Akrepi, të gjithë sektorët e aktivitetit tuaj ditor duken të favorizuar nga yjet, një klim mjaft e përshtatshme për të zhvilluar raportet të reja ndër personale, nuk përjashtohet një lidhje re. Shigjetari, pozicioni aktual i Merkurit duhet të shfrytëzohet nga ju pasi kjo do tjetë ajo për të cilën keni nevojë dhe është aftësia dhe shpirti kreativ, që stimulohen nga planeti juaj vogël. Bricjapi, pas një periudhe me shumë impenjime e natyrshëm do tjetë dhe shumë e lodhshme, ja ku vjen momenti dashurisë, dhe sa sublime ndjesia që sjell një dashuri në kushte klandestine. Ujori, është marsi nga ndestrare i cili në fakt mund t'ju bëjë sot që t'i keni nervat e të ndosura dhe të kapini me të gjithë për gjërat më të vogla, duhet të merreni më shumë me partnerin ose partneren tuaj potenciale. Peshqit, në një qiell kaq të ngarkuar do të ishte kohë e humbur që të kërkoni qetësi dhe aq më tepër kur ndiheni të trazuar dhe në shpirt. Vetëm mbrëmja mund t'ju sjellë më shumë komfort.